Në sajt të bashkëpunimit ndërinstitucional midis Drejtorisë Rajonale të Formimit Profesional në Korçë, Zyrës së Punësimit në Pogradec dhe Drejtorisë së Shkollës Teknike Profesionale Enver Qiraxhi në Pogradec, në mjediset e kësaj shkolle është zhvilluar ceremonia e fillimit të dy kursave profesional me punëkërkues të papunë, të regjistruar përkatësisht në kursin elektroteknik dhe kursin e kuzhinës. Në ceremoninë e fillimit të kursit, përshëndeti drejtori Zyrës së Punës Pogradec, Drini Xhemollari, dhe drejtori Shkollës Teknike Profesionale Enver Qiraxhi, Andon Temo. Po doja të falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen, duke parë dhe kërkesat e vetë subjekteve private lidhur me hapësirat që ata disponojnë për sa i përket profileve të cilat ne sot do prezantojmë, si kursin e kuzhinës atë dhe të elektrikut. Meqense jemi edhe te kursi i kuzhinës, do doja në fakt të falenderoj edhe drejtorin e shkollës profesionale, gjithashtu dhe shefen e kuzhinës, e cila ka dhënë realisht një kontribut shumë të madh për sa i përket pjesës së menaxhimit të situatës aktuale punënore normalisht ndodhemi, por edhe për pjesën e ndjekjes që gjithë kohës qoftë edhe të praktikës, por edhe të teorisë për sa i përket kursit të kuzhinës. Pas punimit me zyrën e punës, kemi edhe drejtorin si përfaqësues të cilin e falenderoj për bashkëpunimin, kemi menduar përsëri të hapim kursin elektrik. Mendoj se ky kurs do jetë shumë i vlefshëm si nga ana sociale edhe profesionale për ju. Duhet të jemi korrekt në të ndjekim anën teorike ashtu dhe praktike me profesorët tanë, me inxhinier zotin Nardi dhe mësuesin Arben Çela. Mendoj se do të vlej, si në jetën tuaj profesionale brenda vendit, në bizneset tuaj, ashtu edhe jashtë vendit. Kozjata e kursit do të vazhdojë rreth 4 muaj dhe kursantët do të trajnohen nga mësuesit përkatës Nardi Martini për drejtimin elektroteknik dhe Matilda Kurti për drejtimin kuzhin pasticeri.